Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Një grup biznesmenësh hynë në një sallë në qytetin japonez të Tokios. Ata vinë këtu pasi kanë punuar gjithë ditën. Secili prej tyre gjen një vend për të ulur dhe shumë shpejt në ekran fillon të shfaqet një film. Është një histori shumë e trisht. Njëri prej burrave fillon të qajë, pastaj një tjetër dhe pastaj akoma dhe një tjetër. Kjo është arsyeja që këta burra kanë ardhur në këtë grup. Ata janë mbledhur për një arsye, që të qajnë së bashku. Programi për sot flet për qarjen. Shumica e njerëzve qajnë në një pikë të caktuar në jetën e tyre. Por përse qajnë njerëzit? Dhe a është e dobishme? Sipas shkencëtarëve, ekzistojnë tre lloje të ndryshëm lotësh: lotët bazë, lotët e refleksit dhe lotët emocional. Lotët bazë i mbajnë sytë tanë të lagur. Këta lotë janë gjithmonë në sytë tanë edhe i ruajnë sytë tanë që të mos bëhen tepër të thatë. Gjithashtu ato ndihmojnë që pallat tona të lëvizin dhe ndihmojnë sytë tanë të luftojnë sëmundjet. Lotët e refleksit rezultojnë atëherë kur syri ynë acarohet për shkak se diçka e huaj hyn atë. Këto lotë janë lotë shtesë, të cilat ndihmojnë me pastrimin e syrit duke larguar pislëkun, plurin dhe gjërat e tjera të këqija. Por zakonisht kur njerëzit flasin për të qarit, ata e kanë fjalën pikërisht për lotët emocional. Shumë emocione mund të jenë shkaku që njerëzit qajnë, përfshirë këtu emocionin e gëzimit, trishtimit, zemërimit, konfliktit, keqardhjes, dështimit dhe suksesit. Njerëzit gjithashtu nxjerrin lotë emocional kur përjetojnë dhimbje fizike. Mjekët ende nuk e dinë me saktësi se pse emocionet tona dhe dhimbja fizike prodhon lotë. Shumë njerëz e kanë studiuar këtë pjesë, por ende nuk ka përgjigje të qartë rreth saj. Një nga hipotezat është që e qara mbron trupin. Kur një person ka emocione të forta, atëherë trupi prodhon disa substanca të veçanta, siç janë proteinat, hormone dhe substanca të tjera. Ato shkaktojnë shumë pasoja të ndryshme, siç mund të jenë tendosja e trupit ose rrahje e shpejtë e zemrës. Lotët emocional përmbajnë sasi më të mëdha të këtyre substancave sesa lotët e tjerë. Prandaj, e qara emocionale mund të largojë disa prej këtyre substancave nga trupi. Disa njerëz tregojnë se ndihen më mirë pasi kanë pasur një të qartë të mirë. Ky proces mund të jetë arsyeja se përse e qara mund të ndihmojë njerëzit të ndihen mirë. Qarja mund të jetë e dobishme për emocionet dhe për shëndetin ton, por disa njerëz e kanë të vështirë të qajnë. Dhe kjo është arsyeja që ekzistojnë klubet e të qarit, siç ishte grupi në fillim të këtij programi. Klubet e të qarit kanë filluar në Japoni, por tani gjen klube të tillë edhe në Mbretërinë e Bashkuar. Ideja e këtyre klubeve është që njerëzit të mblidhen së bashku që të ndihmojnë njëri tjetrin të qajë. Disa prej këtyre klubeve shohin filma të trisht ose dëgjojnë muzikë të trisht. Në një nga këto klube në Londër, antarët qërojnë qep. Aroma e fortë e qepës i bën sytë tyre të lotojnë. Njerëzit ulen së bashku me lotët që u dalin çurg nga sytë. Ai ndihmojnë njerëzit këto klube të çlirojnë emocionet dhe të jenë më të shëndetshëm. Shkencëtarët nuk e dinë me siguri, por ama e dinë se e qara për arsye të ndryshme ka rezultate të ndryshme. Një studim i botuar në vitin 2008 u mor pikërisht me këto rezultate. Njerëzit që morën pjesë në studim raportuan se si u ndjen ata pasi kishin qarë. Një pjesë të qarit i bërin njerëzit të ndiheshin më mirë, për shembull kur qanin nga gëzimi. Por edhe në disa situata të trishtueshme, e qara po ashtu i bërin njerëzit të ndiheshin më mirë. Kjo ishte veçanërisht e vërtetë kur njerëzit qanin rreth problemeve që kishin jetën e tyre, të cilat mendonin se mund të ndryshonin. Por ama njerëzit u ndjen akoma më keq nëse mendonin se nuk mund të ndryshonin gjërat. Për shembull, nëse dikush kishte lënduar personin që po qante, atëherë e qara e bënte të ndihej më keq. Por e qara është gjithashtu kulturore. Në disa kultura njerëzit qajnë shumë më shpesh sesa njerëz nga kultura të tjera. Për shembull, studimet tregojnë se njerëzit në Amerikë dhe Itali qajnë shumë herë më shpesh sesa njerëzit në Kinë apo Gan. Në disa kultura njerëzit qajnë më kollaj në publik, por në kultura të tjera e qara bën që njerëzit të ndjejnë turp, kështu që e qara është diçka që personi e bën vetëm privatisht. Në Mbretërinë e Bashkuar, njerëzit kanë një thënie për njerëzit që kanë një buzë që nuk dridhet. Shpeshherë, përpara se një person të qajë, buzët e tij fillojnë të dridhen,
por kjo shprehje britanike do të thotë që personi e mban gojën të palëvizur, sepse refuzon të qajë edhe kur ndihet shumë I brengosur. Historianët besojnë se ky zakon dhe kjo thënie u zhvillua gjatë shekullit të 20. Gjatë luftës së parë dhe të dytë botërore, jeta në Britani ishte shumë e vështirë. Shumë njerëz po vdisnin, njerëzit e kishin ushqimin dhe gjërat e tjera me pakicë, kështu që e dinin që duhet të bëheshin të fortë dhe u përpoqën shumë të mos I tregojnë emocionet e tyre. Ata ndjenin se kjo gjë I ndihmonte të vazhdonin të jetonin dhe kur gjithçka tjetër rreth e rrotull ishte shumë keq. Por ekzistojnë disa raste kur njerëzit nuk mund të rinë pa qarë. Për shembull, është shumë e rrallë që në një funeral të mos ketë lot. Por sjellja e duhur gjatë funeralit në një kulturë mund të jetë sjellja e gabuar në një kulturë tjetër. Në ishujt Fiji, nuk duhet të qani deri në momentin pasi trupi të ndjerit të jetë varrosur. Në Britaninë e Madhe njerëzit mund të qajnë në çdo moment gjatë funeralit, por zakonisht ata përpiqen ta bëjnë në qetësi, të duke qëndruar në një vend sepse duan të shmangin vëmendjen e të tjerëve. Ndërsa në Iran, sjellja e duhur është që të qajnë mezet e lartë dhe haptazi. Në fakt, ata mund të paguajnë një grup njerëzish që të fillojnë të qajnë, duke e bërë kështu më të lehtë për të qarë, edhe për njerëzit e tjerë që mbajnë zi. Por ashtu si shumë njerëz e dinë, ne nuk qajmë vetëm kur jemi të trishtuar, por gjithashtu qajmë edhe nga gëzimi. Për shembull, shpeshherë ka shumë lot kur dy njerëz martohen. Kjo zakonisht nuk ndodh për shkak se njëri prej tyre pendohet. Përkundrazi, njerëzit janë të lumtur që po festojnë një ngjarje të tillë. Dhe studimet shkencore tregojnë se e qara nga gëzimi sjell si rrjedhoi që personi të jetë akoma edhe më I gëzuar. Edhe Bibla e ka një thënie për qarjen. Aty thuhet që ne duhet të tregojmë dashuri duke qarë me ata që qajnë dhe duke qeshur me ata që qeshin. Përmes kësaj, njerëzit nderojnë edhe dhimbjen, edhe gëzimin e njerëzve që kanë përreth. Një person mund të ndihet më mirë kur qan me dikë që e mbështet. Po ju, a qani ndonjëherë me njerëzit që njihni? Çfarë besojnë njerëzit në kulturën tuaj rreth të qarit? A mendoni se e qara mund t'ju bëjë realisht më të shëndetshëm? #thurje Njihuni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje Njihuni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën, të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje Thurje në Radio 7. Në Radio 7.